E tani shkojmë në Prizren të dashur shikues, atje është kolega jonë Nora Gjuzi, e cila do të na tregojë më tepër për sa i përket Prizrenit, një vend shumë atraktiv dhe shumë i dashur për të gjithë turistët. Edhe në fakt kështu po konsiderohet qyteti me më së shumti vizitor pas Prishtinës, po konsiderohet qyteti më tërheqës. Po, kjo është e vërtet për të huajt, për të vizituar, sepse vërtet ka çka të shihet atje, edhe ta jep një farë energjie të mirë gjithmonë Prizreni. Nuk e di ç'a ndodh Nora, ju njerëzit e Prizrenit. Nora ka fatin me përjetu çdo ditë, E vërtet. Mirëmëngjesi Nora, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përjetoj, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për juve në studio dhe për gjithë shikuesit tanë. Unë kështu nuk po shikoj drejt për drejtin kamerë, sepse jam duke vëzhguar qytetin edhe duke pa që tashmë ka filluar qarkullimi, njerëz po shkojnë nëpër punë, po kryejnë obligimet e veta në mëngjes. Veç diçka agroni, do me thonë, nuk i thom vetit Nor, nëse në këtë sezon agroni nuk e bi në Prizren me pi kafën e mëngjesit bashk, edhe me po atmosferë. Po ta tregoj një sekret. Ne kemi plan, E kemi plan me ardhë me realizu komplet një emision në Prizren, edhe ti kemi qenë bashkë me neve aty, kështu që gjithçysh kemi me... Po nëse nuk bëhet kjo, kafja pihet Prizren gjithçysh. Po më ndej mas kafes, tash s'pedia, para mas. Edhe ne u shqip. Nuk e di qa me thonë, Nor, agroni në ftove, mu s'ftove. Mos je i dhnu diçka me mu s'pedi. Delvina ka qenë disa herë në Prizren, kështu që agroni sa herë që e kena ftu, nuk e kena pas hala, kështu që këtë sezon po besoj që kena me pas edhe për pas emisionit. Prizreni, që ku e ki? Prizreni, turistët nuk janë vetëm tashmë në kohë sezone këtu, në kohë të verës, në kohë të nxehta, në kohë festivalesh, po qyteti ka filluar të frekuentohet gjatë gjithë vitit, ka filluar gjithçka të promovohet pak më tepër, edhe kemi turist nga gjitha anët e botës që po i shohim grupacione të ndryshme, po vizitojnë kalane qytetit, lidhjen e Prizrenit, monumente të ndryshme. Një pjesë e rëndësishme e kësaj është edhe hotelieria, që gjithmonë e kanë pa këtë interesimin e madh të turistëve për të qenë pjesë e qytetit tonë, edhe për të pa gjitha ato mira që i ofrojmë. Se sa ka kapacitet Prizreni për këtë sezon, t'i akomodoj turistët, gjitha ata që do t'jenë një koqer të qytetit tonë, unë kam të ftuar Burim Sallaukën, i cili është njohës i mirë i kësaj fushë, tash e sa vite, edhe Burimi sot e kemi zgju pak ma herët, po ka qenë i gatshëm. Burim, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, i përshëndes gjithë shikuesit e radio-televizionit të Kosovës. Burim, sa kemi kapacitet për këtë vit si qytet i mirëpresim gjithë turistat? Po tash çdo vit kapaciteti veç po rritet, hotele po bon, hoteleria është në rregull, gastronomia, do më thonë njerëzit që e përkasin kësaj fushë kanë dëshmuar që sa vjet që më thonë dinë t'i presin turistët, ka turistë për gjithë botës. Tash ja kanë nisë me frekuentu, kemi pa edhe turist grupe prej Portugalisë, prej Spanjës, për këta nga Shqipëria, Turqia, më mos flasëm se janë shumë që vinë këtu. Si po koordinoheni me gjithë ata të cilët po ju kontaktojnë, po ju shohin si pikë reference? Si po koordinohemi? Si po mendon si po koordinohemi? Apo i jepin informacionet e duhura, çka po kërkojnë më tepër? Po ata i kanë edhe ciceronat e vet, po i japin informacionet, ata vinë frekuentojnë, ka vende shumë të mira për frekuentu këtu. Frekuentojnë Çadërvanin, frekuentojnë xhamin e Sinan Pashës, që është shumë e frekuentuar, është lidhja Prizrenit. Ka shumë kisha të ilire që vinë i frekuentojnë, Kalan. Pastaj kemi vende shumë të bukura si region të Prizrenit, vinë vizitojnë Prevallën, Vërmicën e tjera. Infrastruktura në Prevallë është rregullu. Ka mungesë të parkingjeve në atë pjesë. Por bëhet diçka, keni bërë kërkesa tashmë sa ku për ta rregullu këtë problematikë, sepse turistët janë, sidomos nga Shqipëria, i kemi të shumt në atë pjesë. Po, ka problem në dimnit për parkingin, kurse verës nuk ka problem. Tash për Prizrenit, dikon rreth 25 minuta është Prevalla, është rregulluar rruga. Është rruga shumë e mirë, është bon, i mirë presëm edhe në Prevallë, edhe në Prizren, edhe kudo. Burim, kemi pani diçka nga vetë turistët në Prevallë vinë edhe për shërim.
që është pra ajo të qëndrojë një kohë të gjatë atje, ka kapacitet të mjaftueshëm prevalla që t'i mbuloj qëndrimet më afatgjate të turistëve qoftë vendor, po qoftë edhe ata të jashtëm? Jo, ne kemi potencu sa herë, kërkesa dhe oferta nuk përputhen. Ka shumë, ka sezone prevallë, do më thonë që nuk ka dhe vende se sa kërkojnë njerëz, po presim një projekt që është bënë ridizajnimi i projektit të prevallës edhe të fillojnë hotelet, sepse na mungojnë hotelet e mëdha që duhet që t'i ofrojmë njerëzve edhe që të vinë për gjithë botës. Se prevalla njihet që është vend shëroz, vinë rrinë njerëz ka 21 ditë, edhe ata që kanë probleme me rruzat gjakut, për shembull, i bën regjenerimi për 21 ditë, thonë që i bëhet regjenerimi komplet i rruzave gjakut e tjera. Sidomos ata që kanë me astma, bronkitis, ka shumë me kancer që vinë dhe shërohen që e të tjera. Do të thotë, përpos kësaj anës mirë është edhe përpos anës për vizita si atrakcion, kemi edhe pjesë turistë që vinë edhe shërohen. Çka vizitohet më tepër përpos këtyne që i përmendëm në Prizren, edhe sa i tërheq ushqimi turistët, edhe çka kërkojnë më tepër? Po dihet për çka kërkojnë. Prizren kërkojnë çebaba, qoftë që është me një traditë. Unë tham shpesh që s'ka çdo e dyta shtëpi e ka ka i zanatlin Prizren që din mi bo këtë gjona. Na njihem për ushqim, jo vetëm për çebaba, po edhe për mish edhe për peshk. Kemi edhe vërmicën, për mish kemi edhe zonën e Prevallës, na thonë qytetin e Prizrenit për çebaba, kështu që I kemi edhe fshatrat përreth Prizrenit që kanë një natyrë të mrekullueshme. Sa kanë informacione turistat për atë pjesë? Po kanë nisë me marrë informacione, këta turistat që janë shqiptarë, këta, do më thonë, turistat shqiptarë, që venali, do më thonë, si të Shqipërisë dhe të Kosovës, i vizitojnë shumë, ka, për shembull, është zona Reçanit, që është tash zona Vërmicës edhe ajo fshatnave, ama frekuentohen kohëgjatësi shumë. Do thonë, shumë ka turista që i vizitojnë. Për Prevallë mos po flasëm, Prevalla më veç është bo ndërkombëtarisht. Një atrakcion tjetër e kemi edhe trenin e Prizrenit, ku secili turist që vjen drejt për drejt në tren, jam synë. Në tren për Prizren, thojnë. Po, treni është këtu dikun e ka vend në Qarshia Momit. Edhe është një atrakcion që është mirë prit kur ka fillu. Bëjnë ka plot turist për këtë botës, kemi pas lloj personalitetet shuara që kanë ardhur dhe kanë hyrë të plot ambasador, hypin plot. Çka i duhet Prizrenit diçka tjetër për me e plotësu kërkesën e turistëve? Prizrenit duhet, tash po presim edhe teleferikën për kala, shpresojmë që ka më bom. I duhen shumë gjona, me majtë, ndoshta edhe lumin pak me rregullu, shtratën e lumin pak me majtë pak më pastër. Ka gjona që na spajtohemi me ato që ndodhin, por Prizreni në këto 25 vite shumë ka evoluar, do të thonë veç ka shkuar të përmirësuar, por shpresojmë që edhe tash e tutje ka me vazhduar ai trend. Në shkuarjen e turistëve, kur kontaktoni me ta, cila është përshtypja aty? Ushqimi mikpritja sinqert. Prizrenalite tash e kanë më traditën e turizmit, janë shumë kujdesëm dhe turistëve, din me respektu turist, se ne them shpesh herë me ardhë prej larg dhe me idhnu dikon nuk bën, kështu që vijnë këtu, kalojnë shumë mirë, ka njerëz të mirë që i presin mirë, ushqen mirë, edhe pastaj vinë prapë. Këtu deshta me unal, keni pas turista që nuk kanë ardhur vetëm njerë, po kanë ardhur edhe disa herë? Po, ka shumë turista që i kanë ardhur shumë herë. Po tash ja ka nisë turizëm, do më thonë, ne kemi pa edhe grupe prej Bosnës që janë shumë të mirë se ardhën, na kemi nevojë që gjithë botën me sjell këtu. Mbase veç jemi qytet historik, turistik, edhe multikulturor. Edhe multikulturor, po. Diversitetin ashtu e kemi. Po, e kemi diversitetin, edhe ajo është pse Prizreni edhe shuhet për mikpritje edhe për... Kjo ardhja e turistëve nga Bosnja për herë të parë po ndodh këtë vit. Është kjo për shkak të asaj lëvizjes? Për shkak të asaj që janë pa viza, edhe janë shumë të mirë të pritun, edhe ata njohin Prizrenin, njohin edhe Kosovën, po kemi edhe mirësi me ta. Edhe diçka kemi turist nga vendet arabe, që
po e çmojnë natyrën, sepse në kontaktin e intervistat që i kemi pas, gjithmonë na thoshin paraj se ne keni këtu sepse keni shumë natyrë. Po ta kanë mungesë natyrën, ne e kemi natyrën, po na duhet me ditë me shfrytëzu. Shpesh herë edhe potencoj se mund neve na duket na populli bëjmë shumë për turizmin, po institucionet bëjnë më pak për turizmin. Do të kemi hotele të mira që do të thonë se jemi mbrapa me hotele, kemi pak hotele të mira, do të që mos të ketë birokraci kur do dikush me bën një hotel ose një kompleks hotelier. Do të jepen leje, të jepet mundësia që të zhvillohet ky vend, se na e dim që këtë industria e turizmit, këtë botën i ka përparësi. E këtu të ne pak mungon, do të thonë çalan këtë pjesë. Procedura janë këto? Po procedurat, për shembull që të jepen lejet më kollaj, do me bë dikush një kompleks ose një hotel të jepen lejet, ne kemi me provallën problem. Do të thonë kemi problem me provallën që sa kërkojnë njerëz, edhe çuçi kërkojnë kushtet, nuk kemi asnjë hotel me spa, për shembull brenda në provallë. Do të thonë këto, do të thonë që me pas mos më çalu, po më ndihmu më shpejt më lehtësu që më bë hotele, se ka plot njerëz të interesuar për me bë hotele. Këtu, ka kërkesa të shumta nga personat, individ apo biznese të ndryshme që kërkojnë të ndërtojnë? Po, ka. Ndërta jemi edhe ne që kërkojmë, që presim planin për me ndërtu hotelin në Prevallë. Ka gjasa të realizohet kjo? Po shpresojmë që ka gjasa. Ka gjasa se është kërkesa, nevojitet. Bota perëndimore i ka bë para 40-50 vjet ato. Ne kemi mbet mbrapa 10 për shkak kemi mbet mbrapa, po paktën t'i kopjojmë si vendet e shuara që janë Cermate, Krajzmontana, në Zvicër, t'i kopjojmë dhe t'i ndërtojmë edhe në vendin tonë. Mund të falenderoj shumë. Shumë faleminderit edhe për juve, ju përshëndes, janë të mirësorë të gjithë shqiptarët, kudo që na ndëgjojnë në Prizren, janë të mirëpritun. Sepse kemi çka më tregu. Kemi çka më ofru. Faleminderit shumë. Agron dhe Delfina, kjo ishte lidhja e drejt për drejt nga Prizreni me burimin. Folëm se çka do të ofron edhe sa ka kapacitet Prizreni për këtë vit në aspektin e hotelierisë dhe që ti jep aranjimet në bazë të atyre çka turistët kërkojnë, edhe gjithashtu është pra kjo pjesa që kërkesat janë të shumta për vizitë në Prevallë, por kapaciteti ende nuk ka arritur që të realizohet me aq sa turistët kanë kërkesa edhe çka Prevalla ofron. Nga Prizreni ju përshëndesim nga ekipi këtu në Prizren, edhe ju urojmë një ditë të mbar edhe një punë të palodhshme për gjithë shikuesit tanë që tashmë vetë se kanë filluar të kryejnë obligimet e veta. Gjithashtu Nora, edhe për juve, përshëndesim shumë, faleminderit.